Evet, mas pari e bënëm pavarësinë e Shqipnisë e flamurit Ankara, tani e bënëm në Stamboll, a në Brusë para here shoqata jonë e pavarësinë e Shqipnisë 113 vjet. Shumë i kënaqur jam, e mas 100 vjetë, mas 100 vjetë e po i me këtë bashkë, ere se pi Shqipnia shumë ka pak banorë. Na shumë dhe kemi pi Kosovë, pi Makedonije, a pi Shqipnia ka shumë pak. E po që ata Shqipnin pavarësinë gote nuk, e, nuk pe din, e se pe po bëhen shoqatat, i mi bo me ditën që 1912 u bo pavarësi Shqipnia, para Turqie. E po që ata, se historinë, kulturën e kemi këtë njëjtë, unë jam shumë i kënaqur, në Stamboll u bo që u bo të në një shumë i mirë u bo, kush u bo sebeb, faleminderit për tyne krejt, ere shumë selam për Brusës, ku ka shqiptarëve në Shqipni, në Makedoni, në Kosovë, jashtë në Evropë, ku të jenë shqiptarët, derën e kemi çelë, të traditat mos me harrue, mi kallëzu fëmijëve. Ere juve faleminderit shumë, na keni bo zijaret.